إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Vlezër dashur, vazhdojmë edhe më tutje me zinxhirin e ligjëratave i cili flet mbi shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mbi të parët udhëheqës musliman pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët janë khulefat e drejtë. Udhëhesit dhe prisit e drejt pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasi kemi fol për tre khulefat e partë muslimanve, kemi arrit të khalifja i katërt i muslimanve, i cili quhet Ali ibni Abi Talib radiallahu anhu. Aliu radiallahu anhu, djali i Ebu Talibit, djali i migjës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu dhe dhandri i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i martuar me Fatimen radiallahu anha, prej cilës i lindën dy djem të cilët janë zotërit e trive të banorve të gjennetit të cilët janë Hasani edhe Husejni. Aliu radiallahu anhu, i cili gjithashtu thirej me emrin Ebul Hasan, babaj i Hasanit, e gjithashtu thirej edhe me një emër tjetër, me cilin e emroj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e thiri Ebu Turab, babaj i dheut, babaj i pluhurit. A thup se mori këtë emër, një dit prej dit vë Aliu radiallahu anhu, pasi patën një keçkuptim me Fatimen radiallahu anha, u largu prej shtëpia dhe shkoj në xhami, ardh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te Fatimia, e pastaj i tregoj që Aliu ka dal prej shtëpia. Kur shkoj në xhami, e pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të shtrim Aliu në xhami dhe ishte pluhros apo i kishte ra dhe mbi supet e tij, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi që t'ia fshin dheun edhe i thonte ngritu o babaj dhe ngritu o babaj dheut. E pastaj Aliu radiallahu anhu kishte dëshirë që kur e thirë të dikush Ebu Turab, pse? Se kështu e ka thirë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. E pastaj virtytet dhe cilësit dhe meritat e mdhajat Aliut radiallahu anhu, me cilat e përgzoj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe cilat i kemi përmend ligjeratën e kaluar, dhe kemi arrit deri në momentin ku vritet khalifeja i treti muslimanve, Othmani ibn Affani radiallahu anhu. Pas vrasjes Othmanit, u nisën njerëz dhe u drejtun ka Aliu radiallahu anhu, duke kërku prej ti që ta merë përgjegjësi në muslimanve dhe të bëhet pris u dhesi muslimanve, khalife i muslimanve. E atëher Aliu radiallahu anhu tha, unë t'jam për ju wazir, një minister, një këshiltar, një ndihmus i khalifes, është më mirë se sa unë të bëhem khalife.
Kështu Aliu radiallahu anhu dha propozimin që tjetë vetëm një loj ministri dhe jo halife i muslimanve. Po musliman nuk pranun përveç Aliu radiallahu anhu, i cili ishte njeriu më i mirë në të kohë. Pas vrasjes Othmanit, pas dekjes Othmanit, Aliu ishte njeriu më i mirë në mesin e gjithë muslimanve. E pastaj Aliun radiallahu anhu e zgjedhën khalife u dhehec i muslimanve dhe u bë khalifeja i katërt i drejt. E pastaj gjithë dietarët e Elisunetit janë të mendimit se Aliu radiallahu anhu ka qenë meritori hilafetit dhe e ka meritu hilafetin dhe është bë khalife pas tre hulefave të parë. Për dallim prej shijave, të cilët sot e luajnë një rol të madhë dhe një luftë të madhe dhe të ashpër kundër muslimanëve në përgjithësi apo kundër sunive në veçanti, e që për ta do të flasim gjërësisht se kush janë shijat dhe çfarë bindje kanë, vetëm në atë që do të ndalemi sonte. Mendimi i shijave, të cilët mendojnë se Aliu radiallahu anhu është dash tjetë khalifeja i pari muslimanve, pas dekjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, menjëherë pas ti është dash tjetë Aliu radiallahu anhu. Ndërsa Ebu Bekri, Omeri dhe Othmani ja kanë grabit hilafetin dhe e kanë tradhtu Aliu radiallahu anhu. E pastaj do të shohim se si shijat përmendin disa dyshime që ka mundësi më u dukë si argumente për dikan i cili nuk ka një urit mjaftushme. Me dyshimet e tyre apo me hadithet dhe argumentet e tyre mundohen me manipulu dhe me e deviju njeriun, për atë nuk është e mjaftueshme që njeriu të ketë argument, ketë ajete dhe hadith dhe me thonë që unë kam ajet apo unë kam hadith, nëse nuk e kupton argumentin si duhet. Nuk mjafton me pas argumentin, po është me rëndësi argumentit me a gjithë vendin e vetë aty ku e meriton. Cilat janë argumentet e shijave, cilat janë dyshimet e shijave, me cilat shijat paraqiten se Aliu radiallahu anhu është dash tjetë khalifeja i pari muslimanve. Një prej argumenteve, i cili si pas tyre logaritet prej argumenteve më të mdhaja dhe kryesore, që Aliu radiallahu anhu e ka meritu i pari hilafetin, është një hadith për cilin thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kuntu maulahu fa ali maulahu. Çka do të thot ky hadith? Sipas shijave do të thot, për kënd unë jam udhëhec, pris i kujt jam unë, pris i atyre është edhe Aliu. Kjo është kuptimi i hadithit sipas tyre. Por çka e tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam këtë hadith? Sipas shijave, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam duke u kthy prej haxhit i tubaj gjithë musliman sahabët dhe tjerat ku ishin mbi 100,000 musliman, dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e thirri Aliun dhe u drejtu ka musliman dhe tha, për kënd jam unë udhëhec, është edhe Aliu udhëhec. Unë jam pris i kujt i gjithë muslimanve, pas me e kush është Aliu pris i muslimanve. Ndërsa e vërtet e realiteti është që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i tha këto fjalë, men kuntu maula fa ali maula. Pse i tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam këto fjalë? Duke u kthy pejgamberi sallallahu alejhi wasallam prej haxhit, u ndalen musliman të Mekkës në Mekkë dhe Taifit shkun Taif dhe tjerët u shpërndan në përvendet e tyre, e pastaj arritën në një vend afër Mekkës edhe Medinës. Ndërsa disa prej muslimanve ishin hidhru pak me Aliu radiallahu anhu kur Aliu ka qenë Jemen. Kur ka qenë Aliu radiallahu anhu në Jemen, kishte prej sahabëve që ishin hidhru me te për disa çështje. Një prej sahabëve i cili quhet Burejde radiallahu anhu
u hidhru një formë me Aliu radiallahu anhu, i cili kishte marrë një pjesë plaçkës që i takonte, e si pas këti kishte mendim tjetër dhe kështu me radhë, dhe pastaj e pyeti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha o Burejde, ti e urren Aliu radiallahu anhu, a je hidhru, je prish me Aliun? Tha po, atëherë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kuntu me ulah, fa Ali me ulah. Kush e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duhet ta don edhe Aliun radhiyallahu anhu. Apo kande don pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e don edhe Aliun radhiyallahu anhu. Në një transmetim tjetër, Aliu radhiyallahu anhu nuk lejoj që musliman të shfrydzojnë deve që ishin sadaka, nuk i lejoj me hyp në të deve. E disa u prekën, pse mos me në leju me i shfrydzu devet, dhe u prekën me Aliun. Atëherë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kande don pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e don edhe Aliu radhiyallahu anhu. Po ku fillon kesh kuptimi? Fillon kesh kuptimi te fjala maula. Çka don thot fjala maula? Men kuntu maula, për kënd un jam maula, ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Fjala maula rjedh prej fjalës ولايه që do të thot dashuri edhe ndihm. Fjala ولايه do të thot dashuri edhe ndihm. Ndërsa fjala ولايه do të thot udhëheqësi, një njeri i cili e merr përgjegjësinë dhe udhëheqësinë e një populli quhet wali, prej cilës fjalë, prej fjalës ولايه. Do të thon këtu janë dy fjalë, ولايه edhe welaje. Sa ka dalim? Një e edhe një u, edhe një i, vetëm një shkronj apo një shenj me pas dalim i ndron krejt kuptimin. Fjala maula do në thot aj që e don dikand, apo ka dhe shumë kuptime tjera në gjuhën arabe. Ka përmendi Banethiri disa kuptime. Fjala maula mund ketë kuptimin zot, mund ketë kuptimin dihmus, mund ketë kuptimin i dashur, mund ketë kuptimin rob, mund ketë kuptimin i lirum prej robrije, mund ketë kuptimin djali mingjes, e kështu me radhë. Ka thonë dietarët, nëse fjala maula i ka gjitha këto kuptime, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dashë thotë që Aliu është pas meje khalife, a do ta kish përdor këtë term i cili ka mbi 10 kuptime? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas mundësi me thonë Aliu është khalife pas meje. Ka pas mundësi shumë qartë me thonë, apo me thonë pas meje imam i muslimanëve është Aliu, apo për kënd unë jam khalife udhëheqës edhe Aliu është udhëheqës. Do me thonë me fjalë qarta e jo me fjalë që kanë mbi shumë kuptime. Po me gjithat, shijat e përdorin këtë hadis si argument tyre, duke e marë fjalën maula si njeri i cili është udhëheqës dhe pris i muslimanve. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith i cili quhet hadithi i Gadir Khum, hadithi Gadir Khum është prej argumenteve më të mëdha të shijave, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tubon gjithë muslimanët për t'ja u përcjell këtë mesazh. Ndërsa në realitet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u kthy pe haxhi, u ndal që të pushon me musliman, dhe kur e pa që dikush është prek me Aliun, atëherë i tha këto fjalë që kush e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e don edhe Aliun, dhe kand e don pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e don edhe Aliu radhiyallahu anhu. Gjithashtu pejgamberi Allahu subhanahu wa taala fjalën maula e ka përmend edhe në Kur'an dhe ka thonë fa inna allaha huwa maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minin. Allahu është maula i pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Qka do në thot maula? Allahu është khalife i pejgamberi sallallahu alaihi sallam? Jo, Allahu është ai i cili e don pejgamberin sallallahu alaihi sallam dhe ndihmon pejgamberin sallallahu alaihi sallam. Kush tjetër?
Wa Gjibril, edhe Gjibrili është që e donë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e ndihmon atë, e jo që Gjibrili është khalife i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa Salihul Mu'minin, edhe musliman të mirë. Çka janë musliman të mirë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? E dojnë atë dhe e ndihmojnë atë, janë udhëheca edhe prisa të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu në një ajet tjetër thot Allahu: "Dhalika bi anna Allahu maula alladhina amanu." Kjo është për shkak se Allahu është maula i atyre që kanë besu. Çka është maula i atyre që kanë besu? Allahu i don ata që kanë besu dhe i ndihmon ata. Wa anna al-kafirina la maula lahum, ndërsa për qafirat s'ka kush që i don dhe s'ka kush që i ndihmon. Qafirat kanë kryetar udhëheca, prisa, po nuk kanë maula, nuk kanë zot i cili i don ata, se idhujt nuk kanë dashurinë ndaj tyre dhe zotrat e rrejshëm nuk kanë dashurinë ndaj tyre dhe nuk kanë mundësi me i ndihmu ata. Për atë fjalë maula do të thot ai i cili e don dhe e ndihmon, e jo khalife edhe udhëhec. Gjithashtu prej dyshimeve apo prej argumenteve si pas tyre për logaritjen e Aliut radiallahu anhu si meritor i khilafetit i pari pas pejgamberi sallallahu alaihi sallam, është një ajet në të cilin Allahu thot: "Innama waliyukumullahu wa rasuluh walladhina amanu." Wali i juaj është, çka do të thot wali? Wali do të thot mik i afërt, të na thojnë evlia. Evlia është shumë si fjales wali. Wali është mik i afërt. Evlia janë shumë si ata të cilët i donë Allahu edhe i ndihmon Allahu, janë evlia. Thot Allahu i afërt, mik i tyre është Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ata që kanë besu. Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Ata që e falin namazin dhe e japin zakatin dhe i bajnë ruku Allahut, apo duke i bajnë ruku Allahut. Kanë thënë shijat, kush e ka dhënë zakatin duke i bajnë ruku Allahut? Subhanallah, para mendoje ku del argumenti. Kanë thonë, Allahu thot në Kur'an, wali i juaj është ai i cili e falë namazin dhe jep zekat duke dhënë ruku, duke qenë ruku, jep zekat. Kanë thonë, ka arë në transmitime që erë një fukara në gjamine pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Aliu radiallahu anhu ishte duke e falë namazin dhe i fukaraja ju lypi muslimanve dhe nuk i dha askush. Aliu radiallahu anhu duke qenë ruku, e nxjerri unazën dhe ja dha ti fukaras. Kush ka dhënë zekat duke qenë ruku? Aliu radiallahu anhu. Atëherë prej këti ajeti kuptohet që Aliu ka qenë i pari që ka meritu hilafetin. A ka të bëj këj ajet ndonjë një aspekt me hilafetin apo me Aliu radiallahu anhu? Edhe pse si pas tyre, kjo është argument i fort pas cilit ma nuk ka diskutim. Ajet i Allahut, ajet i Kur'anit, Allahu ka thonë, innama waliyukumullah, Allahu është mik i juaj, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ata që e falin namazin dhe e japin zekatin duke qenë ruku. Pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush është përmend? Ai që jep zekatin duke qenë ruku. Do me thonë është përmend Aliu radiallahu anhu. Atëherë nën kupton që pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është dashtë me ardh Aliu radiallahu anhu. Çka thënë dietarët e Elisunetit për këtë ajet? Për transmitimin që Aliu radiallahu anhu ka dhënë zekat duke qenë ruku, kanë thonë dietarët këtë transmitim nuk ka bazë. Nuk ka bazë në hadithet e vërteta të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E dyta, ka thonë dietarët, zekati a jepet kur të vjen momenti e ki farz,
apo ti duhesh me prit me ardhme ta lyp dikush. Zekati kur të ban një vjet, muslimani e ka farz me shku me dhon zekatin, e jo me prit të dera kush ka me ardhme me lyp zekatin. E treta, është e njohur në mesin e gjithë muslimanve, në mesin e sahabeve, se Aliu radiallahu anhu ka qenë prej sahabeve të varfër, prej fukarave, dhe nuk e ka pas farz zekatin. Fukarat se kanë farz zekatin. Dhe Aliu radiallahu anhu se ka pas farz zekatin, e jo që e ka dhanë unazën zekat. Gjithashtu kanë thonë dietarët, nëse është e pëlqyshme me dhanë zekat duke qenë ruku, atër krejt musliman duhet me dhanë zekat kur të binë ruku. E ka praktiku këtë dikush? A ka dhanë zekat pejgamberi sallallahu alejhi wasallam duke qenë ruku? Jo, a kanë dhënë sahabët tjerë? Jo, nëse është e pëlqyer atër i çdo gjithë musliman me e dhënë zekatin duke qenë ruku. Gjithashtu, kanë thënë dietarët nëse vim me hadithet shpifura, atër dikush thot që Aliu ka dhënë zekat duke qenë ruku, e dikush thot që Ebu Bekri ka dhënë zekat duke qenë ruku, dikush mund thot Muawiju ka dhënë zekat duke qenë ruku, e kështu me radhë, me shpifje, nuk argumentohen çështjet ndinin Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu Allahu në Kur'an ka përmend walladhina amanu, shumë ka përmend jo një musliman i cili jep zekat duke qenë ruku, po ka përmend shumës muslimant të cilët e japin zekatin duke qenë ruku. Kjo është fjala për shumës, e jo për një musliman, jo vetëm për Aliun, po për shumë musliman. Atër kush janë tjerët përveç Aliut radiallahu anhu? E pastaj fjala innama që ka ardhë në ajet do në thotë vetëm Allahu është i vetmi i cili është mik dhe i afërt i muslimanve, dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i vetmi, dhe muslimant, vetëm muslimant janë miq njëri tjetrit, vetëm muslimant. Nëse themi Aliu radiallahu anhu, atër nënkupton vetëm Aliu. E si pas shijave, Hasani, Huseini dhe tjerët me radh janë që kanë meritu hilafetin, ndërsa si pas tyre Allahu thot vetëm Aliu. Për atë fjala innama nënkupton vetëm, vetëm kush? Vetëm musliman. Gjithashtu, nëse nënkuptohet me këtë ajet fjale khalife, atëherë çka do në thotë për Allahun subhanahu wa ta'ala? A kemi mundësi me thonë Allahu është khalife i muslimanve? Allahu subhanahu wa ta'ala është wali, mik dhe i afërd i muslimanve, dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe muslimant me zveti. Andaj ky ajet nuk ka të bëj fare me Aliun dhe nuk ka të bëj fare me hilafetin e muslimanve. Një argument tjetër që si pas tyre tregon që hilafetin e ka meritu Aliu radiallahu anhu i pari, është hadithi pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në luftën e Tebukut, ku pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me bani gati ushtrin dhe u nis për në Tebuk, ndërsa disa prej munafikve than që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk e don Aliun, për atë edhe e kalon mas veti, s'don me e marr me veti. Atëherë Aliu radiallahu anhu e luti pejgamberin sallallahu alejhi wasallam që të marr pjesë në Tebuk. Tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, o Ali, a nuk don ti të jesh ndaj meje si kur Haruni ndaj Musait a.s. përveç se nuk ka pejgamber pas meje? A don ti jesh ti si kur Haruni ndaj Musait, Aliu ndaj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam? Kanë thonë shijat, Haruni ka ardh khalife i muslimanve pas Musait. Kjo nën kupton që Aliu është dasht me ardh mas pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Mas Musait ka ardh Haruni, mas pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është dasht me ardh Aliu radiallahu anhu. Ka thonë djetarët e Elisonetit, Haruni alejhi wasallam nuk ka ardh udhëhec i muslimanve pas Musait, po Haruni ka vdek para se me vdek Musai alejhi wasallam.
Ka vdek Haruni, mandej ka vdek Musaj a.s. Do me thonë, Haruni nuk ka ardh fare si udhëheci muslimanve, edhe pse ka qenë pejgamberi Allahut. Gjithashtu, Aliu radiallahu anhu, i cili qëndroj pris në Medinë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkojnë te Buk, nuk ishte prisi gjithë muslimanve, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e la përgjegjës i familjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa përgjegjës në Medinë, pris në Medinë e la një sahabi i cili quhet Muhammed ibn Maslama radiallahu anhu. E pastaj pas luftës te Bukut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dërgoj Aliu në Yemen, ndërsa në Medinë la tjetër zavend kur dul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Medinës. E pastaj kanë thonë përderisa Aliu radiallahu anhu e ka krasu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me Harunin, kjo të regon që Aliu është një shkallë shumë të lartë mbi gjithë sahabët. E ka krasu me kanë me një pejgamber të Allahut. Kanë thonë djetarët, nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka krasu Aliun me Harunin, e ka krasu Ebu Bekrin dhe Omerin me pejgamber më të mdhej se Haruni. Pas luftës Bedrit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i konsultoi sahabët çka të vepron me robrit e luftës Bedrit. E pastaj tha Abu Bakri radiallahu anhu, ja Rasulallah, unë mendoj që të paguin edhe të lëshem. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Abu Bakr, ti për ngjan Ibrahimit alaihi wasallam, i cili tha dhe fjalët e ti Allah ju përmendi në Kur'an, Rabbi innehunne adlelne këthiram minë nas, o Zot, këta kanë deviju shumë prej njerëzve, fe më në tebi ani, fe innehu minni, kush më pason mua, ajo është prej meje, wa men asani, fe inneke gafurur rahim, e kush më kundërshton mua, ti e më shiru si madhë. Ibrahimi a.s. nuk kërkoj që Allah ti dënon ata, po tha ti e më shiru si madhë. Dhe Ebu Bekri tha le të paguin edhe t'ja u falim. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti ke përngjajt Ibrahimit alaihi wasallam. E pastaj i tha Omerit, ti Omer, çka mendon me bë me robrit e luftës Bedrit? Tha Omeri, un mendoj që gjithve me ja hi kokën. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti Omer, i ke përngjajt Nuhit alaihi wasallam, i cili tha dhe fjalët e ti Allah i përmendin në Kur'an, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin diyara, o Zot, mos e lë asnjë qafir mbi sipërfaqe tokës. Tha ti Ebu Bekër, i ke përngjajt Ibrahimit, dhe ti Omer, i ke përngjajt Nuhit, alaihi salam, dhe kështu, do me thonë, i ka përngjasu pejgamberi, sallallahu alaihi salam, me pejgamber matë mdhej se Haruni, edhe pse ka përngjasu Aliun me Harunin, alaihi salam. Dhe këto nuk janë argumente që mjaftojnë, ndalet dikush edhe të mendon, e jo që të bindet dikush edhe të pranon, se Aliu radiallahu anhu është dash tjetë khalifeja i parë i muslimanve, edhe pse ka qenë khalifeja i katërt i muslimanve, dhe e ka meritu hilafetin, dhe ka qenë shokit ndërshëm i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe gjithë muslimant e dojnë atë si shok i pejgamberit të Allahut, dhe si familje e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pastaj shijat nuk undalën vetëm me kaq, po than ata që ja kanë grabit hilafetin Aliut, ata nuk janë musliman, i kanë bë kufar Allahut. Kush i ka bë kufar Allahut? Ebu Bekri, Omeri, Othmani edhe shumica e sahabeve. A ka argument për këtë që sahabet i kanë bë kufar Allahut? Kanë thonë ka argument. Subhanallah, për atë tham, nuk mjafton me pas argument. Më rëndësi është argumentit me ja gjithë vendin e vetë. Dhan argument është hadithi i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilin e transmeton Buhariu dhe është hadithi vërtet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
Do të vjen pejgamberi sallallahu alejhi wasallam te haudi i tij, te burimi, te kroji i tij në ditën e gjykimit. Dhe do të afrohen njerëz, thot pejgamberi Allahut, unë i njoh ata dhe ata më njohin mua. E pastaj me lajket kanë me i larku prej haudit, nuk kanë me i lan me pi uj prej krojt pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. E pastaj thot unë do të them ashabi, ashabi, shok të mi, shok të mi, thojnë me lajket ti nuk e din çka kanë bo ata pasteje. Thën shijat, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot shok të mi, kush? Ebu Bekri, Omeri, sahabet. Ndërsa me lajke thënë, ti nuk e din qka kanë bo ata pasteje, qka kanë bo? Ja kanë marrë hilafetin me dhunë, Aliut radiallahu anhu. Ashtë kjo hadith? Ashtë hadith. Ashtë i vërtet? Ashtë i vërtet. Ku është problemi? Problemi është të kuptimi hadithit. Qka kanë thonë djetarët? Ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, shok të mi, shok të mi. A ka mundësi që të ketë prej sahabëve, prej shokëve të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, që do të hudhen xhehenem? Ka thonë dietarët, në këtë hadith është fjala për munafikët që kanë jetuar në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe janë paraqitur që besojnë dhe e dojnë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Pas vdekjes ti, kemi përmend kohën e Ebu Bekrit, kur shumë prej muslimanve i akthyin shpinën dinit Allahut. Kush janë këta? Këta janë që janë përmend në këtë hadith, dhe Allahu i përmendi munafikat në Kur'an, edhe tha, idha gjaëke lë munafikune, kalu, në shhedu innëke la Rasulullah. Vi munafikat të ti edhe thëjnë, dëshmojmë që ti e pejgamberi Allahut. E pastaj në fund tha, Allahu e din që ata gënjejnë fjalët e tyre. Allahu e din që munafikët nuk e kanë besu Allahun dhe nuk e kanë besu pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Për kam bëhet fjalë? Për munafikët në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Po pse pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i quajti shokët e tij? Kanë thonë djetarët për ata munafik që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk e ka ditë se e kanë tradhtu pas vdekjes. Njeriu pasi të vdes, a e din çka bëhet më në këtë dunjë? Jo, më nuk e din. Për atë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk e ka ditë që këta ja kanë kthy shpinën dinit të Allahut. Apo ka pas mundësi me e përmin shokët e mi të cilët janë paraqit në dunja si shokët pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Kur tha Omeri radiallahu anhu, ja Rasul Allah, mlejo që t'ja heki kokën Ibni Selulit, kokës munafikve, i cili dije që është munafik. Çka tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam? Jo Omer, nuk lejoj, se pastaj ka mundësi si njerëz më thon Muhamedi sallallahu alejhi wasallam i mbyt shokët e vet. Ibn Seluli ai ishte shok i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Jo. Po me gjithat për deri sa rinte në gjami, rinte me musliman, në pamjen e jashtme, logaritet shok dhe ka mundësi me arë me kuptimin shok i pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Ndërsa sahabi i vërtet kush është? Ai që e ka besu pejgamberin sallallahu alejhi wasallam dhe e ka taku pejgamberin sallallahu alejhi wasallam dhe ka vdek në dinin dhe në pasimin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. E pastaj kanë thonë dietarët, nëse prej këtij hadithi kuptohet që ka deviju Ebu Bekri edhe Omeri, atëherë kemi mundësina me thonë, po ka deviju edhe Aliu. A thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam shokët e mi, shok i pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka qenë edhe Aliu. Atëherë ka mundësi me fut edhe atë në mesin e gjithë sahabëve. Thënë jo, se për Aliu radiallahu anhu ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që është prej banorëve të xhenetit. Po edhe për Ebu Bekrin dhe Omerin dhe Uthmanin dhe shumë sahabe ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që janë prej banorëve të xhenetit. Gjithashtu, prej atyre të cilët i përmendi shijat, në kundërshtim dhe sahabëve shokëve të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, është rasti i Hudejbijes,
ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi e boni marrveshjen, u kthy ka sahabet dhe urdhëroi dhe tha: "Therrni kurbanat dhe qethni flokët." Kështu urdhnoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sahabet nuk lëvizën fare. Kanë thonë shijat, atëherë sahabët çka e kundërshtun urdhrin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, nuk e çun vend urdhrin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, e hidhrun pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. E pastaj tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam: "Therrni kurbanat dhe qethni flokët." Sahabët nuk lëvizën fare. A është e vërtet që nuk lëvizën? Është e vërtet. E pastaj tha herën e tretë: qethni flokët dhe therrni kurbanat. Sahabët nuk lëvizën. Thënë shijat, ashe, nuk e kanë dëgju pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. E kanë tradhtu, e kanë hidhru pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Kanë thonë dietarët, sahabët prej dashurisë madhe që kishin me shkun qabe me e bo umren, pritnin mos ndoshta pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka me lëshu pe dhe ka me unisëm për në qabe, dhe nuk donin me i therë kurbanat në atë vend, se kishin dëshirë me i therë kur të arrin qabe. Kur e ponë që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e theri kurbanin e ti, atëherë mo e kuptun që nuk ka rrugë për të vazhdu për në qabe. Qka bën sahabet? Atëherë gjithë i therën kurbanat dhe gjithë i hjekën flokët. Gjithashtu kanë thonë dietarët, në vendin ku sahabet nuk i therën kurbanat, a ishte në të mes Aliu radiallahu anhu? A ishte Aliu? Ishte Aliu radiallahu anhu. Bila Aliu ishte ai që shkrujti marveshjen e Hudejbijes. Qka bani Aliu? A theri kurbanin? Jo. A i qethi flokt? Jo. Do në thot edhe Aliu radiallahu anhu njejtë si tjerat e ka i dhru pejgamberin sallallahu alejhi wasallam si pas tyre, ndërsa realiteti është që gjithë sahabet e kanë pasu pejgamberin sallallahu alejhi wasallam dhe nuk e ka kundërshtu urdhrin e ti asnjë prej sahabëve, përveç se kanë pasu rrugën e ti ashtu si duhet dhe e kanë përcjell mesazhin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Dhe dyshimi i fundit, të cilin e përmendin pas gjatë më shumë, është dyshimi të cilin e përmendin kur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i erdhë momenti i vdekjes. Kur erdhë vdekja pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ditën e enjte pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kërkoi prej sahabëve që ishin afër tij, tha: mos jellni një letër që t'ja u shkruaj disa fjalë që mos devijoni më pas meje. T'ja u shkruaj disa fjalë dhe mos ta devijoni rrugën. Atëherë Omeri radiallahu anhu prej dhimbjes ndaj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha: pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është në smundje të rëndë, është në gjendje të vështirë, e kemi librin e Allahut, mjafton libri i Allahut, mos e mundoni pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. E dikush tjetër tha: jo, më mirë t'ia sjellim dhe le ta shkruan. E pastaj filluan sahabët me i ndryshu fjalën ndërmjet tyre. Atëherë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha: lëne edhe mos e shkruani fare. E pastaj kanë thonë shijat: a dashti pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me shkrujt diçka? Po, çka dashti me shkrujt? Dashti me shkrujt dhe me elan wasijetin që pas meje hilafeti i takon Aliut radiallahu anhu. Subhanallah, prej nga kuptohet kjo? Si pas tyre kuptohet, sepse Omeri radiallahu anhu kundërshtoj me njëherë. Pse? Që mos t'ja merë Aliu hilafetin, se e din të Omeri që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka me elan Aliun. Ndërsa pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot: wallahi nuk kam lan as një send i cili ju afron afër xhenetit përveç se ju kam tregu, dhe nuk kam lan as një send i cili ju çon për në xhehenem përveç se ju kam dalu. Nuk ka lan as një send pa në lajmru pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Pa që dashti me shkru pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, a ka qenë obligim
apo vetëm ka qenë e pëlqyme prej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kur të kishte qenë obligim, do të kishte shkru pa tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po nëse Omeri nuk jasjeli letrën, a ishte aty Aliu radiallahu anhu, po ishte prezent, e pse Aliu nuk jasjeli letrën, gjithë e pon që kjo nuk ka qenë obligim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të lën wasijetin e ti, edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej ditës ejte jetoj edhe 5 dit tjera, dhe si kur të kishte qenë pa tjetër gjatë 5 ditve tjera do të kishte shkru atë që ka dasht. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na kalon wasijetet e ti dhe na ka porosit që të largohemi prej shirkut, prej adhurimit varezave, na ka porosit të falim namazin, të kujdesemi për atë që e kemi përgjegjësi, dhe këto janë të vërtetuara prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Megjithat shiat i kanë devijimet e tyre të mëdha dhe të shumta, për cilat me lehen Allah subhanahu wa taala do të mbajmë gjithashtu një ligjerat se kush janë shiat dhe cilat janë bindjet e tyre, dhe pse është gjithë kjo luftë ndërmjet sunive dhe shiave, dhe a janë edhe shiat musliman apo janë një palë kundërshtare e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Inshallah në ligjeratën arshme, nëse Allahu na mundson, vazhdojmë edhe më tutje. Wa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.